Kryetarja e Komisionit qëndror të zhjedeve, Valdite Daka, tha të ejnë të nëse akuzet e partive politike në dajësaj dhe Komisionit janë dërhyrjet drejt për drejt në punën e institucionit për të pamënsuar zbatimin e kushtetutës dhe ligjive në fuqi. Ajoj bërë këto komente në një konferencë me gazetar pas reagimeve që pasua njëftimin se këshillit gjytsori Kosovës ka gjetur se 27 kandidat nga 1080 sa janë në listat e kandidatve për deputet në zgjellet e 14 shkurtit janë shpallur fajtor për vepra penale me një vendim të përfundimtar të gjykatës në tri vjetet e fundit dhe nuk kanë mundësi të kandidojnë. Nën kretari Levizit dhe të vendosi, Glauko Njufca të mërkurën në TV vëdugacini se mos certifikimi i 27 kandidatve përfshirë këtu edhe kretari në kësaj Levizit Albin Kurti po bëhet për eliminime politike. Kërcënimet publike ndajmeje dhe shqecimet që për i përjetan familja em janë të pa precedenta dhe të rezekshme. Të gjithë kandidatët që dje e kanë parë vetën në listën i kshilit gjithësor të Kosovës si persona që nuk plëtsojnë kriterin për të certifikuar si kandidat për deputet, do të them vetëm dy fjalë, shkort, shqip dhe qartë. është ligji dhe argjukimi i gjukatës kushtetuese që ua pa kandidimin dhe jo onë. Vetë zoti Kurti tha të thate entët se do të respektoj kushtetutën dhe ligjet e vendit. Ne kemi dorzuar listën tonë, ashtu si që është kërkuar dhe ajo është lista jonë. Mendoj që institucionet e shtetit duhet të updatohen në rëthonat të reja, ku jemi në prak të zgjedhjeve të 14 shkurtit, zgjedhje këto të cilët kanë gjallur një entuziasm të papar për pjesmarje masive të qytetarve. Unë jam bartës liste i cili i respekton dhe i përfil me përpikri kushtetutën dhe ligjet të cilët mbrojnë të drejtat e të gjithë neve dhe se cilët prej nash. Verifikimi i listave të deputetve, si pas Komisioni Qëndurë të Zgjedeve, po bëhet në bështetur në aktë gjykimi dhe gjykatës kushtetuese, e, e cila në fillim të muajt janar, tha se as një person nuk mund të fitoj dhe mbaj mandat të vleshëm të deputetit nësë është i denuar për vej për penalin në të revjetet e fundit. Në muaj shtator të vitit 2018, e Apelit vërdetoj një vendim të muaj të janar të ati viti që dënoj Zotin Kurti dhe tre deputet të levizis vëdvendosje për hedhe e gazi lëtë cedhës në parlamentin e Kosovës. Kryetarja Komisioni Qëndror të Zgjedeve, Valdete Daka, tha se se cili që mëndon si është të bërë pa drejt mund të ankohet. Do të mund të ankohet në institucionet e pëza apo edhe në supreme. Ne do të izbatojmë vendimet e tyre. Onë Valdete Daka nuk i kam shkruar dhe as votuar këto ligje, por si gjyqtare dhe si drejtuese e këqëzës i garantoj qytetarët e Republikës e Kosovës se do t'i zbatoj gjerëm për gjerëm. Për situatën e kryuar, reagoj edhe Instituti Kosovës për drejtësi, cili u bërë i thire partive politike që të përmba nga gjua jo adekuate, ashtë më tepër nga gjua kërsnuse, e cila si shtuot në reagim është e papranushme dhe cenon parimet e demokracisë në vend. 28 subjekte politike, nga të cilat 21 parti, 2 koalicione dhe 5 njësma qytetare janë registruar për të marrë pjesë në zgjede të parakoshme parlamentare, që du të mbanë më 14 shkurt. Për zërinë Amerikës, Leonat Shejo, Prishtin.